vjetardhme son, është akti i ti më makabër. Në 8 vite, 35% e shqiptarve u larguar nga Shqipëria. Në 8 vite, se cili prej nesh kemi humbur një të tretën e të dashurve tanë në dhëna tjera. Me këto ritme, Shqipëria shkon drejt shurjes zhdukjes dhe ky mendon se do jetoj diku në Karaibe apo në ishujt e nxehtë të oqeanit indian. Por ne jemi këtu për t'i thënë, Edi Rama, sot ke para, ke banka, sot ke çdo gjë, por me asgjë nuk mundesh kur të mposhtish idealet e këtyre qytetarëve. Me asgjë s'do mund të mposhtish idealet e këtij revolucioni. Sot, pasi asgjësoj Partinë Socialiste, i hoqi të drejtat, votën dhe çdo gjë, e uzurpoj me sektin më antishqiptar, sektin e rindjes. A ju kërkon të asgjësoj dhe Partinë Demokratike, mendon dhe beson se do të përjashtoj nga zgjedhjet. Edi Rama, do të përjashtoj nga Shqipëria. Ne jemi këtu, sa t'jet toka, ne s'vizim kur. Revolucion ym, ka mision në madhë, të demokracisë, të lirisë, të shpëtimit, të Shqipërisë dhe shqiptarve. Ju falenderoj shumë.